Qeveria e Kosovës ka paralajmëruar shpallin e tenderit për ndërtimin e termocentralit të ri për prodhimin e energjisë elektrike nga qymyri Linit. Organizatat të shoqërisë civile ndërkaq kundërshtojnë për shpejtimin e këtij procesi duke kërkuar zgjidhje në prodhimin e energjisë elektrike nga burime të tjera. Gëzim Bagjaku nga Ministria Zhvillimit Ekonomik thotë se procesi është në fazën përfundimtare të shpalljes së tenderit për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re. Qëllimi kryesor i politikave të cilat i krijon qeveria, në rastin konkret Ministria Zhvillimit Ekonomik, është që të siguron furnizim të përhershëm me energji elektrike dhe të siguron çmime të përballueshme për qytetarët e Republikës së Kosovës. Kjo mund të arrihet aktualisht përmes linitit, në të vërtetë ndërtimit të termocentraleve të reja, si është Kosova e Re, pre e cilë do të ketë një forcë për 600 megawatt. Ndërkaq Krenar Gashi nga Koalicioni Organizatave Jo Qeveritare thekson që para se të merë çfarë do vendimi për ndërtimin e termocentralit të ri, duhet të merën parasysh mundësi tjera që do të lenin si zgjidhje të fundit përdorimin e qymyrit. Nëse Kosova do të investonte atë so ka nevojë dhe atë so kërkuat si pas standardeve ndërkombëtare në burime të ripërtërshme dhe të investohet shumë në menaxhimin e humbjeve dhe eficiencën e energjisë, thjesht deri në vitin 2020 nuk kemi nevojë për kapacitetet të reja gjeneruese. Nëse pas kësaj date shihet se ka nevojë për kapacitetet të reja gjeneruese apo nëse industria në Kosovë zhvillohet me një hap të madh, atëherë ne nuk kemi kundër ndërtimit të termocentralit i cili është i bazuar në qymyr. Shumë thjesht tash për tash po e shohim se të gabuar, për arsye se nuk ekziston një nevojë për ndërtimin e kapaciteteve të reja gjeneruese. Ish ministri i Energjisë dhe Minierave Etem Çeku thotë se Kosova duhet të shqyrtojë të gjitha burimet e mundshme të prodhimit të energjisë elektrike, por kapacitetet e reja janë të domosdoshme. Ne duhet të vazhdojmë projektin e energjisë nga ligniti, i cili projekt duhet të jetë vendimtar për zgjedhjen e problemit të jashtëzakonshëm të rënd për ekonominë kosovare për të furnizuar me energji të vazhdueshme nga energjia e lignitit. Realisht kjo qeveri është vanuar në funksionimin apo në zhvillimin e projektit të Kosovës së Re, që ka sjell pastaj debate të ashpra dhe ka sjell largimin e kompanive prestigjioze nga ky projekt. Zoti Bagjaku thot se Kosovës i mungojnë sasi të mëdha të energjisë elektrike dhe mundësitë aktuale të saj janë të pamjaftueshme. Në këto ditë të asarit të matë në Kosovë, 4 objekte prodhuese të kekut prodhojnë diku rreth 800 megawatt energji elektrike. Në kohën e pikut nevoja e konsumit të Kosovës për energji elektrike kalon 1300. Do të thotë është një ndryshim shumë i madh mes kapaciteteve instaluara dhe nevojave që i kemi. Kjo nën kupton se gjithsesi edhe me Kosovën e Re, edhe ndoshta të mendohet në mënyrë afatgjate që përveç linitit të shkohet edhe me burime alternative. Autoritetet thonë se është interes themelor i Kosovës që të ketë energji të sigurt për furnizim të qytetarve dhe të përballueshme për kushtet e tyre ekonomike, por shoqëria civile kërkon rrugdalje të tjera. Studimet tona kanë treguar se edhe kjo kostoja e lirë që qymyrit është në fakt një kosto virtuale, sepse në të nuk parashihet faktor tjerë të cilët ngërthejnë në vete prodhimin e energjisë nga qymyri, siç është për shembull çështja e shëndetësisë apo çështja e eksploatimit të qymyrit. Shumë thjesht, nëse do të investonim në eficiencë të energjisë, aty do të ishte programi më mirë zhvillimor për Kosovën. Sepse mos harroni se Kosova 80% të energjisë elektrike në Kosovë shpenzohet nga ekonomitë familjare. Për zotin Çeku, rezervat e qymyrit Linit janë një mundësi e madhe e Kosovës jo vetëm për sigurimin e energjisë mjaftueshme, por edhe për të ndihmuar zhvillimin ekonomik në një periudhë kur rajoni përballet me mungesa të mëdha të energjisë. Kjo energji e prodhuar nga ligniti i Kosovës mund të shërben edhe për zhvillimin ekonomik të vendit. E dim që këti rajoni mungojnë rreth 20.000 megawatt energji elektrike. Evropa qendrore dhe juglindore është në mungesë të madhe të energjisë elektrike. Hidroja dhe elementet e tjera në shpesher kanë krizat të mëdha. Ligniti paraqet bazën e fuqishëm për të zhvilluar një vend për të ndërtuar sektorin energjetik të Kosovës dhe Kosova të bëhet një zë i fuqishëm në këtë rajon.
Projekti fillestar i cili që publikuar në vitin 2006 parashitën një termocentral me fuqi prej mbi 2000 megawatt orë energji elektrike, duke synuar si çështën shëndrimin e Kosovës në një fuqi rajonale të prodhimit të energjisë elektrike, por ai më vonë u ndryshua. Deri në zgjidhjen e çështjes së sigurimit me energji të mjaftueshme, vendi do të vazhdojë të përballet me vështirësi dhe të varet nga prodhimi i termocentraleve të vjetra që nuk sigurojnë dot energji të mjaftueshme për vendin, janë të dëmshëm për mjedisin dhe detyrojnë qeverinë të investojë në importe të shtrenjta. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.